A bë dua e istiharës pas namazit sunnet apo duhen falur 2 rekat nafile pastaj bë dua e istiharës. Duaja e istiharës është ajo lutja që njeriu kërkon prej Zotit që Zotit ta orientoj kur ai është kur ai nuk e ndan dot, është si më thon 50-50, 50 me 50 nuk e ndan dot ta bëj apo mos ta bëj, është më e mira me e bë apo është më e dobishme ta bëj apo mos ta bëj. Domethënë është se ndan. Në këtë rast pejgamberi sa sa na ka udhëzuar që të falim 2 rekat nafile. Nafile çdo të thotë namaz vullnetar i lirë. Namaz vullnetar i lirë do të thotë jo farzët e sabahut, jo sunetët e sabahut, jo duhaja, jo 2 rekat të abdesit. Është i lirë ky, s'ka asnjë lloj si më thon impenjimi. Po thjesht falet me niyetin se mbas ti do të bëj duan e istiharës. Ose me niyetin se në fund të ti, para selamit, si pas një mendimi, do të bëj duan e istiharës. Ky është niyeti i vetëm i 2 rekatëve të istiharës. Momentin që ti fal duan, dhe thume që fala duan, po i fus dhe istiharë mrapa, unë nuk e shoh këtë gjë. Por them unë, pra jam me atë mendim të ulemave dhe djetarëve që nuk e shoh një gjë të tillë. Sepse pejgamberi sa më ka thonë, le të falit 2 rekat nafile të lira. Dhe ky në këtë rast nuk është i lirë, por është i lidh me abdesin, me hyrjen në xhami, me duhan, me namaznate, me vitër e ku dëgjon e tjerë e tjerë. Pra duhet të jetë i lirë ky 2 rekatësh apo stafat për duan e përzgjedhjes. Ta bëj, mos ta bëj. Më mirë me e bë apo më mirë mos me e bë.